Shëndetjen zënës të dashur, unë quëm Bleremyseni me si dhenës i matematikës. Së do të mësojmë për perimetri dhe syprina e si përfoqeve paralelograme. Perimetri, shumë e gjatësive të brinjeve të paralelogramit, që uët perimetr e paralelogramit. P e barabart me brinja A plus brinja B plus brinja A plus brinja B. 2b. P 2a plus 2b, apo mundemi me shënu P 2 hapim klapen a plus b. Si përfaqja paralelograme. Si përfaqja paralelogramit gjendet duke shumëzuar bazën e ti me lartësin e ndërtuar mbi të. Nëse A është bazë e paralelogramit atëherë lartësia e ndërtuar mbi bia bazë është hë prej asë. Dhe syprina e sipërfaqës shprehet me anë të formulës s barabart me a herë h prej a. Nëse b është baza e paralelogramit, atëherë lartësia e ndërtuar mbi bazë është h prej b. Dhe shprehet me anë të formulës syprina e sipërfaqës e barabart me bë herë hë prej bës. Katrori. Katrori është paralelogram këndrejt dhe barabrinjës. Pra, shumë në figur, katrori ka të gjitha brinjët e barabarta. Perimetri katrorit njësohet në antë të formulës. P A plus A plus A plus A, apo P barabart 4A. Syprina e si përfaqës katrore njësohet me anë të formullës. Së barabart me A herë A, apo së barabart me A në katrore. Shembul një, të njësohet perimetri dhe syprina e si përfaqës së katrorit nëse gjatësia e brinjës është 4 cm. Tha më lartë që katrori ka të gjitha brinjët e barabarta perimetri katrorit njësohet me anë të formulës P barabart me 4 herë A. Brinja A është 4 cm. Zëvendësojmë vlerën 4 cm tek A. P barabart me 4 herë 4 cm P barabart me 16 cm. Pra, perimetri këti katrori është 16 cm. Tani, njësojmë shëprinën e sipërfaqës së këti katrori. Shëprinën e sipërfaqës katrori njësojt me formullin së barabart me A në katror, së barabart 4 cm në katror, së barabart me 16 cm në katror. Pra, shëprinën e sipërfaqës së këti katrori është 16 cm në katror. Drejtë këndëshimë. Drejtë këndëshi është paralelogram këndrejt me brinjët të përbalshme, kongruente apo të barabarta. Shohem në figurë, brinjët të përbalshme janë të barabarta në drejtë këndësh. Perimetri drejtë këndëshit njësot me anë të formuljës. P A plus B plus A plus B, P me, 2A plus 2B, P 2 hapëm klapën A plus B. Tani, besojmë për syprinën e sipërfaqës së drejtë kënshit. Syprinën e sipërfaqës së drejtë kënshit njësot në onë të formulës. Së barabart me A herë B. Shembul 2 të njësohet perimetri dhe syprina e sipërfaqës së drejtë këndshit nëse gjatësit e brinjeve janë A e barabartë 9 cm dhe B e barabartë 5 cm cm. Pra, nëse gjatësia e brinjëve të këti drejt është 9 cm dhe bë 5 cm, tani njësojmë perimetrin e ti me onë të formuljes. P 2 hapim klopen A plus B. Perimetri e barabart 2 zëvëndësojmë vlerat A 9 cm dhe B 5 cm kryin veprimin brenda klopave për 2 herë, 9 plus 5, 14 cm, për 2 herë 14, 28 cm. Pra, perimetri këti drejtë kënëshi është 28 cm. Tani njësojmë sëprinën e si përfaqës e këti drejtë kënëshi, me antë formullës, së barabart A herë B, zëvendësojmë vlerat e asë dhe vlerën e bësë. Së e bëra bartme, anë e kem 9 cm dhe bënë e kem 5 cm. Së e bëra bartme, 9 cm herë 5 cm. Së e bëra bartme, 45 cm në 4 orë. Pra, syprina si përfaqës e këti, drejtë kënë që është 45 cm në 4 orë. Rombi. Rombi është paralelogram barabrinjës. Shojmë në figur, rombi ka të gjitha brinjët e barabarta, andaj perimetri i rombit njësot me onë të formulis. P barabart me A plus A plus A plus A, P barabart me 4A. Syprina e sipërfaqës e rombit njësot me onë të formulis. Së barabart me A herë hë prej asë apo mund të njësohet edhe më anë të diagonaleve të ti. Së bëra bartme, dëni herë dë dë, thyë për dë. Vlera diagonaleve janë dëni e bëra bartme, rënja katrore, 4a në katror, minus diagonalja e dytë në katror. Dhe diagonalja e dytë është e bëra bartme, rënja katrore, 4a në katror, minus diagonalja e parë në katror shembol 3, të njësohet perimetri dhe syprina e superfaqës së rombit nëse gjatësia e brinjës është 4 cm dhe lartësia është 3 cm. Pra, perimetri i rombit njësohet me anë të formullës P barabart 4A. P barabart zëvëndësojmë vlerën e asë, 4 x 4 cm, p barabart 16 cm. Pra, perimetri i këtij rumbi është 16 cm. Tani njësojmë syprinën e sipërfaqes së rumbit. S barabart a x h prej as, s barabart me, me zëvendësojmë vlerën e as 4 cm, zëvendësojmë vlerën e h prej as 3 cm. S barabart me, 12 cm në katror. Pra, syprina si përfaqës së këti rombi është 12 cm në katror. Romboidi. Romboidi është paralelogram me brinjë të përbalshme kongruente. Shojmë në figurë, pra brinjët të përbalshme të romboidit janë kongruente. Perimetri i romboidit njësot në antë të formullasë. P me brinja A plus brinja B plus brinja A plus brinja B. Apo mund të shënohet P me 2A plus 2B, apo edhe 2 hop, hapim klapen A plus B. Pra, perimetri rombidit është i barabart me 2 hapim klapen A plus B. Shqyprina si përfaqës së rhomboidit njësohet me antë formulës. Sëbëra bërt me A herëhë prejas, nëse A është bazë e rëmboidit. Dhe, bë, nëse B është bazë e rëmboidit, njësohet me anë të formullës. Sëbëra bërt me B bë herëhë prej Bës. Shembul 4. Të njësohet perimetri dhe syprina e rëmboidit me brinjë 10 cm dhe 12 cm kurse lartësia në bibrinjen më të gjatë është 8 cm. Dim që perimetri romboidit njësot me formulen P me 2 hapim klapen A plus B. Zëvëndësojmë vlerën e A-s dhe të B-s. P me 2 herë 12 cm plus 10 cm. P me 2 kryjnë veprimet mërënda klapave, 10 plus 12, 22 cm, P barabart 24 cm. Pra, perimetri këti romboidi është 24 cm. Tanin njësojmë edhe syprinën e si përfaqës e këti romboidi. S e barabart me A herë hë prejas, pasi që lartësia është ndërtuar në bibrinjen më të gjatë brinja me e gjatë është 12 cm. Së e barabartme, zëvendësojmë vlerën e asë dhe zëvendësojmë vlerën e hëprej asë. Së e barabartme, 12 cm herë 8 cm. Kryjmë veprimin e shumëzimit, së e barabartme, 12 herë 8, në jepë 96 cm në katronë. Pra, syprina si përfaqës e këti romboidi është 96 cm në katronë dëtyr shtëpije. Dëtyr 1, perimetri i një katrori është 64 cm, njësoni soni, syprinën e ti. Dëtyr 2, dë, nëse syprina e si përfaqës së një drejtë këndëshi është 78 cm në katror, kurse gjatësia e ti është 12 cm njësoni perimetrin e ti. Dhe dëtyr 3, Romboidi ka syprin 180 cm katror, njësoni gjatësit e brinjeve nëse lartësit janë. Hëprej as e barabart me 5 cm edhe hëprej bës e barabart me 6 cm. Falimin derit për vëmendje, miru pafshim në orën tjetër.